jeta e njeriu të merë kuptimin e duhur e, në momentin që njeriu e shfrytëzon dhe e organizon jetën e vetë, e, ashtu si ka kërkuar prej ti Allahu fuqiplot, kryuësi. Logika e kësaj që në faktin se a i cili nga ka kryuar pra Allahu, a e di mu mirë se shna bon mirë neve dhe shna bandan neve. E, pastaj ai na ka paralajmëruar për rreziqet dhe na ka inkurajuar që të shërbehemi edhe edhe të shfrytëzojmë gjërat e mira. ka kërkuar prej neve të ecim rrugës e cila e cila na çon ka shpëtimi dhe gjithashtu na ka dekurajuar që të mos ecim rrugës e cila çon ka shkatrim. E kritikoj kur ja bashkangjesin faktin se u bëm ne të mirë apo jo, kjo nuk e nuk e nuk e shton pushtetin e Allahut fuqi plot. Ose edhe dikush nëse bëhet i keq, kjo prap nuk e pakson pushtetin e Allahut fuqi plot. Ë për kësaj e kuptojmë pastaj se Allahu absolutisht nuk ka nevojë për atë që bëjmë ne. Në këtë rast vim në përfundim se përfituesi kryesor prej prej veprave të veta është vetë, vetë njeriu. Dhe jeta e tij pra merr kuptim atëherë kur i respektojmë këto udhëzime me cilat Allah i madhruar prap në ka privilegjua dhe në ka nderu, ndërsa e vetë nuk ka nevoj për to, që delse i ka bërë bër kryë për të mirën to. Jeta jonë, pra me kuptim nëse ne arrim të organizojmë atë e si mësimeve të Allah të fuqiplot. Në asë një mënyrë nuk nuk pretendojmë, e asë që është e kërkuar prej neve, që të arrim për sosë ose të arrim gradën shkallën e përkryërjes, për arsye se kjo është e pa imaginuashme për njeri jon, njëri u vazhdimisht në mbetet me të meta, vazhdimisht në mbetet i gabueshëm në mënyrë, do më thonë, në mënyrë potenciale. Por, prapë mirësia që në faktin se gjdo gabim që e bëjmë e që në kohë nuk kemi mundësi të akthejmë brapa, për të të gjëbërë, mm -hmm. mirë po kemi mundësi që të, më, që të ndërmarin veprime tjera cilat në një farë farmënyre e eliminojnë barën dhe përgjithsinë ati gabimi. Për këtyre veprime është të obeja, pëndimi i sinqert, këthimi i mirë fillët ka Allahu fuqë i plotë, ose në rastet e gabimeve eventuale të cilat mund të, karakter, të kategorizohen si gabime më të leta, atëherë atëher mund të pojtë një vej për e mirë, në thë një lëshim i vogël, pasohet me një sadaka, me një vej për të mirë, edhe ajo, insha Allah, shlyhet, ashtu sigur se thot, Allahu i madhruar në Kur'an, inë hasenati lëhasenati ju dhe hibë në sejiat, vërtet ato të mirat i shlyhin, ato të këshiat. Dhe, në rastin e këtil, ta është po flasë prej pre, pre pozicionit njeri, që fare jemi, në rastin e këtil, kur gabojmë dhe në brendë dërgjegja, dhe mund eventualisht jetojmë tërë jetën me barën e ati gabimi, duke në arë kesh pëse e veprum, eksiston pra te ube e dhe pendimi.